Pejgamberi para se me dal, pas ka thonë, Bismillah, te vekeltu ala Allah. Në emën të Allahut, pëmbështetna të Allah. Dhe thot, në emën të Allahut, pëmbështetna të Allahu edhe po dalë për shpijes. E për këtë arsye gjithmonë, kur dalë me për shpijave tona, du të me dalë me Bismillah. Edhe më pështetë të Allahu se zdije se qëfar taksirati edhe qëfar belaje mundët me arë përmi kryën tonë. Fjala Bismillah, lezen, ashtë fjale madhe shumë. Me të cilën fjalë Allahu Dhul Gjelal e ka nisën qitapin tonë. Për këtë arsye në Kur'an, 114 sure janë. E Allahu Dhul Gjelal kretin ve sureve ju ka vënë Bismillah, veç një surës nuk i ka vënë Bismillah, aja është surja e Teube, sure e cila ka të bëjë dhe thot me luftën. Ama në vend që asaj na surës ka nuk ka Bismillah, është një ajet i Hazreti Sulejmanit, kërja ka quë letrën mbretneshës tjemenit asaj kohë Belkisës, edhe ati ka thonë, innehu min Sulejmane, wa innehu Bismillahirrahmanirrahim. Kjo letrë është prej Sulejmanit, në emën të Allahut, i cilë janë Rahman, edhe është Rahim. Po ashtu, Nuhi a.s., i cili 950 vjetë ka bon lutje, e kër u mërzit më pi poplit vetë, Allahu deshti dhe thotë me pastru edhe njëherë këtë dunjo, i tha hip në anije, e kër hipi në anije, shka tha, Bismillahi me gjireha wa mursaha. Dhe thotë edhe kjo fjala me gjireha, dhe thotë ati e ka një shfarë shenje, për mi ka dzu atinve shka ledzojnë kuran, se nuk kam me gjireha, po dhët pak zonit me ndryshu. Shka dhe me thonë, ne emën të Allahut, isha Allah, lundron kjo anije e Allahu Dhul Gjelal e boni që me lindru edhe mu pastru dhe thot kjo dunjo e me mejt vetëm se njerës të cilët e adhurojnë Allahu, isha Allah Allahu Dhul Gjelal në ban prejtin. Për të cilin Bismillah ka thonë për nga mirë sallallahu aleyhi ve sellem, te e shatë kur ti vesh në trup, ha? Edhe thu Bismillah, edhe mo që kjo te e shajote mbrohët mbrojtje për gjind të cilët në rrëthojnë edhe sajrë për nabojnë problemet e lashin në për familjet tona, që mos me ta pa, dhe thot ato ty mbretësin apo avretin të cilin dhe thot ti e ki. Për këtë arsye pra nuk ka sen shka të cilin e nisë muslimani pa Bismillah. Donë me ra me fletë Bismillah, qohët për gjumit Bismillah, donë me hangër buk Bismillah, donë me mor abdes Bismillah, donë me fal Bismillah, donë me hip në kërë Bismillah, donë me vesh teshat Bismillah, donë me vesh kundrën Bismillah. Ne emën të Allah. Dhe thot, këtë punë, muslimani, duhet mi pas në emën të Allahut, e inshallah Allahu Dhul Gjelal nuk në largon për emën tina.